Endri ke thënë që ti ndahesh në Endri 1 dhe Endri 2. Aha. Cila... e ke thënë, më bërë. E kam thënë, e kam thënë. Cila është shmenduria me madhe që bën Endri 2? Që ka bërë Endri 2 gjatë jetës së ti? Endri 2 është i vërtetë dhe nuk i trembet të thotë të vërtetën. Endri 2 abuzon shumë. Ne. Rime ditë pa gjumë. Mm-hmm. Bret poshtë lartë në përvendet më të këqia që mund të ekzistojnë. Mm. Nga to që ty s'ta mirë mendja, do më thënë. Ua, po ku shë janë se nge lakshë? Ka, ja, po ka është në detaje. Më shumë se ka është të them, kjo është Endri 2, po ose ka dhe që fletë dhe me UFO, të gjënë ti? Endri 2 është aju që nuk duhet a shikoni, do më thënë. Ku shë e shikon, thotë, e. Mast, gjdesha. Po rralli e ndodhë kjo. Po të smenduria me madhe është që mund këtë bërë në të gjithë jetën Endri 2. Qytërish 5 ditë pa gjumë, 5 netë. Edhe të mbretësh në mëherë, në rrugëve. Mm. Duke pire, duke... Me gjithë atë këshijet. Besi se nuk është më i pranishëm, dhe nuk është shpesh i pranishëm. Tani së fundmi nuk delë shumë. Sidomos tani nuk do të dalë, do të dalë shumë rrallë. Kërë dyshi.